Të falenderoj nënë, që je nëna ime. U rritëm dhe e zbuluam se ilaçet nuk ishin lëngje. U rritëm dhe e zbuluam se gjyshi im nuk kthehet për së dyti, ashtu si thoshte nëna ime. U rritëm dhe e zbuluam se ka gjëra të cilat të frigojnë më tepër se errësira. U rritëm deri në atë gradë sa e vërejtëm se pas qeshjes së nënës sime qëndronin 1000 lot dhe pas fuqisë së prindit tim 1000 sëmundje. U rritëm dhe e zbuluam se problemet e tona më nuk zgjidhen me një copë ëmbëlsire apo me një fustan apo një çantë. Dhe se prindërit e tanë më nuk na kapin dorën të kalojmë rrugën apo pengesat e jetës. U rritëm dhe e zbuluam se ne nuk jemi të vetmit që jemi rritur, por janë rritur edhe prindërit e tanë me ne, edhe atyre ju është afruar edhe fundi, apo edhe kanë ndërruar jetë. U rritëm shumë dhe vërejtëm se vrazhdësia e nënës sime ishte dashuri dhe zemërimi i saj dashuri dhe ndëshkimi i saj dashuri. U kërkoj ndjesë të gjithëve se nëna ime është feneri i parë i jetës sime dhe se ajo është më e shtrenjta e zemrës sime. Çdo rrugë më drejton kah dashuria e saj dhe ajo është e dashura ime. Kërkoj ndjesë nga të gjithë, se pa marrë parasysh se sa ju dua, po asnjëherë nuk do t'ju dua ashtu si e dua nënën time. Ajo është gruaja e cila nuk do të përsëritet më në këtë jetë. Të falenderoj nënë, që je nëna ime.